Πω μου και στο σχόλιο μια πόλη μου κρυφέρα. Jo nuk e njoh fare as Martinin, as Tiatin. Kjo vajza ishte nga Kosova. Unë jam e sigur që jeti, sa unë ty t'njoh. Ke takuar dhe njerë zotri? Po që njerë. Kë ke takuar? Tiatin. Këtë zotri? Po. Gjë zotri dhe shikë, do më thash drejtë, si të thamash? Jam shumë kurios. Po më të thash, bëjtë është. Se një fare edhe ma i që këto dhe që këtë këtë qëpës të... Duro, duro, duro. Ti ke folur me këtë vajzën që punon të aty? Jo, s'kam folur fare. Ke ndeti në Goskov? Vajta vetëm një natë, që rrinja një natë kur nuk ishte makinë, dhe më të në vija pra të shpitinë. Këtë vëndin këtu e njihni? Mbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko. Historia e vrasjes Martin Çeçës vijon të jetë mbuluar ende me mister, pavarësisht faktit se policia arrestoi 3 persona si të dyshuar të përfshirë në këtë ngjarje. Ashtu siç premtuam dhe në emisionin e dytë, këtë javë do të zbulojmë të dhëna të tjera rreth kësaj historie, të dhëna që ndoshta nuk i ka dhe policia. Në dy javët e para ku arritëm të intervistonim babain e Martinit, Tina Pajollarin, borën vajzën që punonte në një nga byrektoret, familjarët e 3 të akuzuarve, publikuam dëshminë e dhënë përpara policisë të Bariut dhe shumë dëshmi të tjera që morëm nga persona të cilët mund të kenë dije për rrethana të kësaj ngjarje, një fakt i rëndësishëm dhe një dëshmi e rëndësishme mungon në të gjithë këtë histori. Është dëshmia e një personi që familja e Martinit e identifikon si Zati, që ishte shoku i ngushtë i viktimës, person të cilin Martini i ka rrëfyer për ndjenjën që kishte për vajzën e byrektores, person që ka çuar në Goskovën e poshme, një fshat në periferi të Korçës për të kërkuar dorën e vajzës Martinin. Por historia është komplikuar pasi vajzën e byrektores, Martini dhe babai Martinit e ka njohur gjatë gjithë kësaj periudhe me emrin Tina Pajollari. Dhe babai Martinit është i bindur se djali ti ka folur me këtë vajzë, pra me Tina Pajollarin. Ndërkohë rezulton se Tina Pajollari nuk ka punuar asnjëherë në byrektore. Ajo është nga fshati Marian, shumë larg nga Korça, dhe asnjëherë s'ka punuar në asnjë prej byrektoreve apo fast foodeve të Korçës. Në byrektoren e pretenduar punon dhe ka punuar gjatë gjithë kohës një vajzë tjetër. Ajo e ka emrin Bora dhe është thirrur në polici, ku ka dëshmuar dhe ka treguar se Martin Çeçën nuk e njeh dhe nuk ka folur kurrë në telefon me të. Por atëherë, kush është vajza që dashuronte Martin Çeçën dhe kush është vajza që ai fliste? Kemi të bëjmë me Tina Martina Pajollarin, Borën, apo kemi të bëjmë me një vajzë tjetër? Këtë mister të krijuar nga gjithë kjo histori dhe të zhvilluar në këtë histori të rëndë dhe një histori tragjike ku një person ka humbur jetën, e zgjidh vetëm një person dhe ai është shoku i Martinit, i njohur me emrin Zati. Pas shumë kërkimesh dhe mendimin e policisë së Korçës, arritëm të mësonim identitetin e tij të plot, ku banonte dhe me se merrej. Bëhet fjalë për 38 vjeçarin Rezart Dokolli, lindur në Kolanec dhe banues aktualist prej shumë vitesh në fshatin Blac të Pogradecit, i martuar dhe babai dy djembe, respektivisht 14 dhe 11 vjeç. Familja e Martinit që në ditët e para u shpreh se Zati di shumë dhe nuk ka treguar asgjë. I dyshim sipas tyre është dhe fakti se si ka mundësi ai që ishte shoku i ngushtë i Martinit nuk i shkoi as në varrim. Ne kemi vajtur në fshatin Blac të Pogradecit dhe arritëm të gjenim Rezart Dokollin. Dhe pas disa insistimesh,
Pranoj të jepte versionin e ti të ngjarjeve, duke pranuar për të përgjigjur të gjitha pyetjeve dhe pikpyetjeve që ne kishim dhe janë ngritur rreth kësaj historie. Është një rrëfim shumë interesant, të cilin e kemi ndarë në tre faza. Juftoj të ndiqni me vëmendje rrëfimin e Rezar Dokollit në shtëpinë e tij, ku i përgjigjet pothuajse të gjitha pyetjeve dhe ku jep shpjegimet sipas versionit të tij për sa ka ndodhur. Ndiqni rrëfimin e Rezarit. Kemi ardhur në fshatin Blac të Pogradecit dhe kemi gjetur shokun e afërt të Martin Çeços, e më konkretisht shtetasin e identifikuar si Rezar Dokolli. Rezar Dokolli. Po. Ju jeni me origjinë nga Kolanec. Kolanec. Po. Prej vitesh jetoni këtu. Po. Po. Atëherë pyetja ime e parë është në çfarë thana e njihni se tashmë ai nuk jeton. Po. Martin Çeçon. Në rrethana të mira. Si e ke njohur? E kam njohur fshatare, e kam. Mhm. Pe fshati. Po. Në fshatë e kam njohur. A ty e ke njohur? Po. Nuk rrinim shumë bashkë. Se edhe shumë ajë s'para dilte. Mhm. E në korë që ishte një radhë, e ishte ullur Martini, aty mune tortuari. Tek cila zonë? Në zonë aty në Angjësia për balë. Që është tortuari, byrektori aty. Po. E ishte ullur aty, e më thiri Martini me. Edhe më tha mua Martini, ajde ullu, ullu aty, piva një kafe. Po. Po kjo gjë po bën që një janar. E ishte një vajzë aty. Kjo vajza ishte nga Voskova. Ishte një vajzë aty ku? Aty punonte. Ku? Në byrektorja. Të cila byrektore? Janë dy aty, në e para këtu në fillim. Aty pasaj piva një kafe unë me Martinin. E Martini më tha mua Rezar, tha po, thash unë. Kjo vajza tha më pëlqen, tha mua. Tha. Mm-hmm. E mirë, thash unë Martin, qa të të bej unë, ja ku e ke, thash unë edhe. Më pëlqen shumë. E unë gritëm, në atë moment, ikëm ne. Aju në punë në ti, a unë në punë time. Vidë në shpi unë, pasaj Martini më merë me telefon mua, ka pas njave. Më thotë o Rezar, tha mua, që unë e kam e maman pe Goskove. Po? Në Goskove maman, mm-hmm. E kam dajot ati. Po? E më thotë mua Martini, me që ashtu thotë, shkoj njërë, thotë, t'i vejmë t'a kërkojmë këtë qupën, se më pëlqenë kjo qupa. Mm-hmm. Unë i kam e të senë, jo, shko vetë me baban. E kishte edhe baban aty, ku fliste Martini më telefon. Baba i thoshte ati që shkoni të dy. Unë zdonja, ajë më luqe, Martini, me gjithë tjatin fliste. Po. I ati... Si ka e emrin familja vajzës? Nuk ja di. Drejt fisht, unë asë lidhje s'kam me... Ma trego. Nuk ja di, asë qupën se një fisht ati e një qërin të ati, nuk e një, asë familjen. Pasaj dalë që s'kam me të arritur kur vajtëm në Goskovë. Kjo punon të aty ishte në, aty në akullore të rinë të kjo qupa. Mm-hmm. Në akullore të aty. Po ta njofë, po ta shofë është të vajzën e njef? Si e njofë si fitur. Okay. Thash unë nuk desh të vi një njërë, që unë asë e një asë tjatin, asë atë po? Vajzën asë që ishin punët. Jo, shko, tha, shko, edhe më lutë që i vapri, e unë i vajta se me erdi keqë. Pasaj zëmë pas njave, unë grita unë, nuk i thash atyre dajove, e vajta me djallet, kemi vajtu në korqë, jemi takuar. Me njëri tjetrin? Me njëri tjetrin, kemi i punë me një taksit të qastit aty që punonin, e kemi vajtu në Goskovë. Në Goskovë, zbritëm ati.
Të jatin shpinë asja dini mas fare, s'kishin dini. Pyetëm njërës rastësisht. Si i pyetët? I pyetëm që ja morëm emrin këtit jatit. Si e ka emrin? Po nuk më kujtoj, drejt. Një të lutëm. Të lutëm, nuk më kujtoj. Tashi. Tashi unë nuk. Edhe se mbaj mend se njërë, fisht, vetëm njërë. Do dalin gjithë gjëra, tani të lutëm. Më vjen keq. Nuk ja mbaj mend se vetëm njërë, as mbi emër, si u interesova. Ku e ka shpinë? Shpinë unë jam një njerëz që të vi aty, edhe të çoj, nuk ja di gjendë shpinë, po lart e kishte. Në Goskovë. Poshtë e kishte. E pyetëm neve ishin ca njerëz. Ku e ka filani që ja morëm emrin? Ka një çup që punon aty në akullore. Edhe ikla, pyetëm një dy e ishin aty ca njerëz aty që lafoqshin burrat. Ishin të tërat. E tha, filani kush është? Më tha njeri, tha e një filanin ti? Jo, tha shumë se një. Jo, ku e ke filanin, tha. Ti ati në qupës. E morëm neve, e djali e unë, e ojqëm janë baban e qupës, e lafosëm aty, e unë e dua, tha djali me pëlqenë ande këte, i thash të dhenë ati, i thash, unë jam një nga Kolaneci, i thash, jam i martuar, kam dajot këtu, i thash, unë tjati. Që mos të shte, tha, ju e rovë shi falem deri, tha, i ati, po unë qupën, tha, nuk e kam për të martuar, do të dërgojnë në shkollë. Unë bëllë më abeti, që atere pasaj erdhëm... Kishte qupat tjera, kishte... S'kishte, kë, okay. Vetëm një qupë kishte, s'kishte tjetër në duket. Pas vla, asë isha interesuar që vetëm këte. E kupto. S'kishte fëmi tjerë, nuk e ditë ashi, me sa mbajme. Qa ndodhi pas te? Pasaj ikëm ne, ipëm taksin aty, me Martinin, erdhëm në Korçë. Tha unë, tha, e fiti me ndin djali. Që atje në moment, tha, unë tha, me që zdo, zdo, tha, nuk, unë do ta ashu, tha, e oj që i dorë që atyre. Pasaj në Korçë neve, unë da majmë punën e ti, unë punë time, i ka unë, se i ka në Greqi pasaj. Pasaj që atyre nuk e kam takuar me, që në janarë shkurt se kur i ka unë në Greqi, e se kam takuar. Fare. To. Në 12, kur ka ndodhur kjo gjë, unë s'di një gjë fare. Unë isha Greqi, më datën 12. Unë kam erdhë më datën 13 këtu. Isha Greqi, edhe më datën nuk e di qarë datë e ka erdhë i baba i Martinit me të motrën këtu në shpi. Erdhë këtu në shpi. Këtu ishte babi edhe fëmijët e nusja. Edhe unë isha me djalën e madh, isha në Korçë. Blodha një qeshi këtu, ja ku e ka met. Një arkë i qeshi edhe e nëzora me djallën e masë në Korçë. E nëzora për të shitu. Ky kështë erdhur, baba i Martinit, me të motron, e kështë e thënë, ku është Rezarti? Këta unë ngrit në ikëm. Pa? Unë ngrit në ikëm. Atë dit këta këshin dënancuar për mua. Në orën dytë natës mua vjen policia. Vjen policia, unë mbrije, dalë unë aty në rrugët, më thresin, vete unë më merë policia, më qonë në Korçë. Në Korçë. Më merë në pyetje policia tëra, ja të regoj historinë unë, si që po ju theme dhe juve. Si e more vesh që Martini kishte vdekur dhe ishte gjatë i mbytur në rezervuar? Këtë, si morëm gjërat me radhë neve, më mori policia. Më tha mua, di gjë për Martini? Jo, s'di gjë, thashmë. Fare, s'di një gjë. Se kur u be kjo gjë më 12, se po e parosit gjinde, unë isha në Greqi, kur ishte Martini. Edhe dyke i kur polici, s'di gjë. Pasem ka them policia, tha, këshu, tha, e morëm vesh, tha që Martini është mbytur në rezervuar. Ka gjë. Unë atëre e mora vesh. Përse nuk shkove në varrimin e Martinit?
Unë të vinja në Martini, do vinja, po nuk vajta që me kishte ashtu që ishin gjakra dhe unë të nëzëjtë cira, ta që do vinja. Unë isa njërë, vajta, dërmaliq, e do vinja të atakonja fjesht, atë të jatin edhe do la foqa. Në polici e ke dhe në emrin e këti personit nga Kosova që ke shkuar të kërkosh nusën? Të kërkosh dorën e vajzës? Të shi, ky polici mua me nëzori në foto ati. Po? Që tha e një këte? Po. Si e ka emrin, unë si jam bajnja drejtja, si që pëtë më thua tinë, se unë si jam bajnë mente edhe sot, asë qupës, asë ate. Se unë s'kam lidhje fare, asë me qupën. Nevzat Çeço përmend një emër. Po. Tina Pajollari. Po. E ke dëgjuar ndonjëherë këtë emër? Jo, s'e kam dëgjuar, thjesht në televizor të kam dëgjuar. Më parë me Martinin. Jo, fare. Nuk të Tina Pajollari. Nuk e kam dëgjuar fare, nuk drejt. Mirë, të të bëj një pyetje tjetër? Po. Në rast se ti thye shkove në polici dhe kur shkove në polici ti ishe i aftë të identifikoje se kush ishin personat, apo jo? Se kush ishte vajzat cilën ti edhe Martini ka njohur, po? Po. Okej. Okay. Këtu, këte identifikon do të se kush është? Po, ti ja ti Martini të... Prit, ti marim e ratë. Po. Ky është Nevzati. Po, Nevzati. Okej. Okay. Këtu kush është? Ky është Martini. Me? Me ti ati, me Nevzati. Okej. Okay. Këto personat të ndjef në njëri? Jo, fare, asë një. Ky është Bledi Anxho, nga Peshkëpia, që punon të Parin Marian. Ky është Walter Molle, dhe tjetëri është... Nuk një fare, asë njëri, që unë... Nga Marianin, njef njëri? Asë njëri, fare, unë të shipoj shikoj. Këtë vajzën këtu e njef? Këtë njef? Këtë jo, bre. Po këtë? Po kjo më duket si kur është ajo Koskovës. Se ka dalë shusim, më duket si ajo. Nuk e di mirë. Po këtë vajzë këtë njef? Jo. Ha? Jo, nuk e njef. Nuk e njef. Po këtë vajzën këtu e njef? Këtë vajzën këtu e njef? Po se njofë. Shumë rëndësishme. Po unë po të themi të gjitha. Po drejt, po. Se unë e kam dhenë ati, komandzori ati në kompjuter ati. E po t'i nëzirë dhe unë? Po bre. Po kjo është? Goskovës? Ti ke folur me këtë vajzën që punon të aty? Jo, s'kam folur fare. Ha? Jo. Nuk ka unë fjesht e një ati që punon të edhe unë... Ke ndërhyrë ti thruash kësaj gocës që këtë djali të pëlqen të stë pëlqen? Jo, s'kam thënë. Unë jam një njeri që unë i dalë vajzës për para, edhe ti thuash ti, edhe unë e ti thejme të një këtë djali ti. Unë s'kam berë mua betë fare me vajzën. Tashi, edhe vajzën unë jam i gachëm të i vetën e shpia të ashu, e ti thuash ja ku jam unë e një këtë djali ti. Unë fjesht e një... Ti, je i gachëm të qosht ne ke fix të këshpia u e vaj? Ne shpia... E, ati babaj. Vi unë. Po. Vi. Unë vi në shpia. E, i thejme të djali e dhe jati, i thejme të unë, e thë i jati ti, shko ti ose unë, dhe më bashkë. E, ti thejme që janë këto këshu. Ka erdo një djali nga Kolaneci këtu. Këtë gjë që kam me të bërë, e thejme unë drejtë. Këtë e kam me të.
ju thoni që Martinin e keni takuar për herë të fundit në janar? Në janar, që kur u bë ky muhabet që bërëm. Tani, u kërkoj nga ju dhe kërkova që në fillim të ishim shumë të drejtë për drejtë dhe të ndershëm me njëri tjetrin. Dhe Martina Pajollari ju that nuk e njihni dhe se keni takuar kur Tina Pajollari nga Mariani? Jo, jo, atë se një farë. Unë edhe këtë të Goskovës. Kjo e Goskovës, punonte aty? Po, ishte në akullorët punonte. Punonte? Po. Okej. Okay. Por, Nevzati, si që ke parë, ka thënë që është një Tina Pajollari që punonte aty. Ndërsa, vajza që ju thoni që punonte të zotria me Syze, po. Është dikush tjetër. Është një me emrin Bora. Nuk e di. Në atërë ajo punonte. Kur vajta unë e kjo që edhe Njër, nuk ka. Ti atëherë do vishme ne pastaj. Po, të vi. Do na çosh tek fast foodi, do vishme makinën. Po, po, të vi. Dhe në Goskov ku i ke çuar ata? Po, do vi. Do pyesim se a e mbaj mend shpinën ose e mbaj në rregull. Me mbiemër Potka, njeh në Goskov? Potka. Potka. Ha. Jo, Potka. Asni? Unë vetëm dhe dim të dajo s'kam ati. Po pra, po dim të dajo s'jem tjetë. Se neve ashtu nga ka vajtur fillime atë se... E kupte. Që ti majem gjirën në rralla, po? Po, po, si ju. Dhe shumë rëndësishme për transparencë. Po. Këtë vëndin këtu e njihni? Jo. Jo, se njof. S'ke qenë as jerti këtu? Nuk e njof. Rezart, tani, unë duhet që t'jemi drejt për drejt. Po shumë mire kebe, po nuk ka shuja dotën. Nuk ka orientojem edhe dotën, nuk ka... Mje, do ikim bashka t'jere dhe pas taj dhe dhe orientojem. Unë jam pan vajtu ku jam ullu për jashta, si praja. Në kjo aty. Tu thot, pace, koke. Këtu është një vënd që është në Korç, pra në agjensisë. Mirë, do bëjmë i gjatër. Po, si urdhona. Që mos t'i ezaurojmë gjitha pikat me që unë kam këtu. Do ikim tani bashkë. Do vëjmë. Si që jemi, vëjmë. Do njësemi nga këtu, do të sillim ne prapë këtu. Por, Rezar Dokolli nuk arriti do të shquante se cila prej vajzave që ne i paraqitëm foto ishte ajo që kishte dashuruar me shikimin e parë shoku i tij Martini. Kjo edhe për faktin që fotot ishin të shkarkuara nga rrjetet sociale dhe kishin shumë filtra, çka e bënin sipas Rezartit të pamundur dallimin se cila ishte prej dy nga fotot e vajzave që ne i paraqitëm dhe ne i paraqitëm fotot të Tinës dhe të Borës. Por Rezarti u shpreh se po ta shihte vajzën ball për ball, do ta njihte. Madje ai do të njihte edhe të atin e vajzës që kishte vajtur bashkë me Martinin dhe i kishin kërkuar dorën në Goskov. Pikpyetjet në këtë moment ishin të shumta, pasi Rezarti puna e përshtjellonte situatën. Dhe pyetja më kryesore ishte, kush është vajza që ka dashuruar Martini dhe që Rezarti, si që rëfen baba i Martinit, kishte ndërhyrë që t'ja regulonte dhe çfarë lidhje ka kjo vajzë me vdekjen e Martin Çeços. Për të zbuluar mëtej, i kërkuam Rezart Dokolli të vinte me ne dhe të na çonte në fshatin Goskove poshtme, po ashtu dhe tek byrektoria. Cila ishte byrektoria që Martini kishte parë vajzën? Rezarti pranoi dhe në Goskov, kur mbërritëm së bashku me Rezartin, ndodh habia e papritura, ajo që ne nuk e kishim menduar. Ndiqni udhtimin drejt Goskovës. Tani së bashku me Rezartin po nisemi drejt Goskovës edhe drejt Korçës për të mësuar më shumë se kush është personi që kanë kërkuar dorën apo jo Rezart, po, po, po. Edhe kush ku është byrektoria për cilën po, po, është bërë gjithë ky diskutim. Po, po. Nisemi. Jemi fut në rrugën kryesore në për në drejtim të Korçës dhe si që nga thot harta janë dhe 24 km për të vajtur në fshatin Goskove poshme aty ku do ndaloj fillimisht dhe pastaj të orientohemi drejt ish agjensis apo jo? Ish agjensis si që dhe zona ku
stacionohen. Ne agjencia, kështu. Tani dhe pak na duhet për të hyrë në Goskov. Goskovën e poshtme e shikojmë edhe në pamje. Ma dje do jemi pranë tabelës, ku do hymë dhe do shkëm saksisht. Aty ku Zarti, Rezarti, pretendon se me Martinin kanë takuar babajnë e vajzës, apo jo? Drejtë, eh? Do të ecin drejtë? Okej. Okay. Okay. Jam kërë të ajotin. Da jetë të... Bafri e... Një? Këtu me, këtu. Këtu? Këtu me këtë po. Ke kjo, me blu? Këtu ishte dyqan një rekomande shmi. Këtu më kujtojt, këtu e takova unë të jatin. Kushe ka shpi këtu? Së di e me në sitja me... Të mbanë mënd të ty që ke... Nuk e di o më mbanë. E ke takuar dhe njerë sotri? Po që një anë. Kë ke takuar? Ti ati. Këtë zëtërin, po. E ke mba, mba në nërë? Jo, se mbajme. Po, këtë ishtë ashtë jetë. He? Po. Qa është babaj? Prit një sekundë se do t'i serën gjitha. Ti serën më të gjitha, këtë duha shtip. Të lurë. Djali është Rezart Dokolli. Po. Kemi... Po. Si kemi? Po, Rezart Dokolli. Rezart Dokolli. Po. Është shoku i ngushtë i Martin Çeçës. Dhe del është personi i cili pretendon dhe ka dalë nga familjarët që ka ardhë dhe ka kërkuar nuse në Goskov për gocë. Tani, djalin ka sjellë deri këtu, po? Po. Te dyqani thotë kam takuar poshtë, ai bluja thotë kam takuar babajnë e vajzës. Pa e ditur po, duke pyetur. Me të pyetur, me të pyetur ose një pyetje tjetër para sa të dalë ke babai. Po. E ke parë ndonjëherë këtë vajzën? Këtë ishte aty në Okullore. Kjo është vajza që ka parë Martini? Tani, që, për këtë vajzë... Që irdo që i kërkuam? Po. Kjo është? Për këtë vajzë? Po. Ke folur ti ndonjëherë me këtë vajzë? Jo, s'kam folur. E sigurt? E sigurt s'ke folur po. Mua? Po. S'kam folur, fisht e një ati. Prit, prit. Jo, po. Jo do t'a bëjmë këshu, se jemi live, të lutëm. Ole qatë të lësh pak, do më lësh pak. Tani, ka folur me tjeve s'ka folur? Po, ka folur. Qa ka thëmë? Unë e një, a i vjenë të punë. Ti vjen. Kur do? Ish vjen tek puna e. Po aty që pinim kafe aty. Ke folur ndonjë? Jo, me vajzën jo, s'kam folur. Nuk e thën mua ti të bëj unë ty një pyetje, dhe më pas më ke thën jo, lere s'kaq. Jo, nuk mbaj mend. S'mban mend ti? Nuk mbaj mend. Si ke thën ti pronarit tim që do i thuash asaj vajzës? S'ke qen ti personi që i ke thën pronarit tim? Po ti et për ty, që po. Ti më ke kapur dhe më ke thën, unë jam e sigurt që je ti, sa unë ty të njoh. Dhe pronari im ty të njeh. Po. Po, pra, ati jemi takuar, ati jemi takuar, unë fisht të një këtu. Për çfarë? Për çfarë? Një sekond, për çfarë? Për çfarë? Ti jemi korrekt. Po, s'ke qenë në tavolinë? Unë kam qenë duke pastruar tavolinën dhe më ke thënë ti të bëjmë pyetje? Po, të kam thënë. Dhe pastaj më ke thënë, "Oh, më fal, nuk ta bëj tani." Nuk kam bërë, nuk mbaj mend. Fisht. Mbaj mend. Kur ka ndodhur? Unë kam erdhur vetëm. Ka ndodhur, nuk e di, po bën shumë kohë. Sa ka, çka ka ndodhur? Dhe më pas ka nxjerr pronarin tim jashtë. Të lutem, se tani po më nuk e di. Jo, se më ka nxjerr pronarin tim jashtë, një minutë. Më ka nxjerr pronarin tim jashtë dhe i ka thënë pronarit. Çka i ka thënë? I ka thënë që ajo vajza më pëlqen mua. Kush jo. Tani. Unë kam dy fëmijë. Stop, prit, jo. Prit. Zotri, e ke takuar? A se një ofare, s'ka tak, mos më bej piti, se nuk e një ofare. Nuk e njef. A se një ofare, edhe ma i që këtu dhe që kujka ka qëmës te. Duro. Kemi një gjë tjetër. Vora, kemi një gjë tjetër. Kam një audio. Me mua pi besh. Një sekundë, kam një audio. Rezart Dokolli, të cilit Martini i thriste me pseudonimin Zati. Njohu borën si vajzën që shoku i tij kishte dashuruar dhe babajnë e borës si personin me të cilin kishte takuar Martinin për t'i kërkuar dorën e vajzës.
Bora, nga ana tjetër, e njere zartin. Ma dje ajo shprehet se një shumë mirë. Ma dje dhe se ai ka folur asaj dhe pronarit fast foodit për të. Pasi Rezarti si pasaj i ka shprehur pronarit fast foodit se Rezarti pëlqente Borën. Një gjë e cila refuzohet kategorikisht nga Rezart Dokolli. Kush po tregon të vërtetën dhe kush po gënjen? Çfarë po fshihet dhe çfarë po luhet në të gjithë këtë përballje? Në ndim, na vjen motra e Martin Çeçës, Klarida, e cila në telefonin e Martinit dhe në bisedat që ka shkëmbyer me Martinin, ka gjetur një video e cila i përket datës 6 janar të vitit 2022, ku Martini kishte regjistruar një bisedë të zhvilluar me Rezart Dokollin, ose Zatin, shokun e tij të ngushtë, ku flitet për pëlqimin e Martinit për këtë vajzë dhe faktin që Zati kishte luajtur rolin e ndërmjetësit. Martini, siç na shpjegon e motra, e ka regjistruar këtë video pasi ishte i lumtur, sepse po i bëhej ajo që ai donte kaq shumë. Një njohje e mundshme me vajzën të cilën thjesht e kishte parë dhe kur nuk kishte guxuar t'i fliste. Është një video e cila nxjerr zbuluar Rezart Dokollin në raport me Martinin dhe vajzën e byrektorës. Ndiqeni me kujdes këtë video të regjistruar muaj më parë nga Martin Çeço, që tashmë nuk jeton. Gjëza ti tash, do të thash drejt, si të thash? Jam shumë kurioz. Po, më të thash, bëj tash? Po, po. Unë e pashta, po më të kam gjithë atë vla, po se më se kam të mbejsh. E pashta? E, që të thash, unë e ju kështu kështu. Me qarë, jam si që thori. A tha vejta jo, me qarë? Që të shumë ke, jo. Si të ti ke, e? Në në kitë një, jo. I ti e vejtë të qukënë, që të shumë ishte me të mbisë. Po ku ajte për pasësi, theo, zotin? Po me këshu i të shumë shushu. E djallit që që i vipë? Qarë të më thoshe, të më thoshe? Për këte e thoshe, i te? Pashë. E qarë tha pëse? Më sta që më për që i vipë? Ta, mua, kam... Njërë sot kam të mbesë, nuk pa të të një. Mame të do betë kjo zati, po për zotin orti, unë jam gëzua shumë, po për zotin. Se ditë jo sa gëzuar jam. Po bë kjo, në të leo në shumë, po që kele shumë? I te ti që unë së thosha do të ashtë ti e thoi që kishte një jesë. E mire bërë, i tha që është djali shumë i mirë, tha e jo. Me bëj bashkë, në bëjtë shumë. Tha që bë, po më shikon të tha kështu e jo. Qarë thoshtë? Në kështë, në kështë. E si ta kurë, ta lejmë dhe shikon? Një tjatër e jo. Martini, si që në shpjegon e motra, Klarida, e ka regjistruar këtë video nga lumturia, pasi a i ishte tashmë i lumtur se vajza që a i kishte pëlqyer dhe dashuruar, i kishte dhe një shenjë pozitive, dhe këtë shenjë pozitive ja kishte dhe në përmjet Rezartit, i cili i shprehet Martinit se kishte vajtur dhe kishte folur kësaj vajze për Martinin. Por si e pret Rezarti këtë video të regjistruar pa dijenin e ti nga Martini, shoku i ti ngusht? Këtë video, të cilën ai nuk ishte dijeni se ekzistonte, por cilën ja prezantojnë për herë të parë në ballafaqimin që ai bën në Goskov me Borën dhe me babain e saj. Dhe në momentin kur Rezarti mohonte që të kishte folur ndonjëherë me këtë vajzë, ne i nxjerrim videon. Ndiqni reagimin e Rezart Dokollit. Rezart. Po. Versionit të cilit ti thua që unë vajzën se kam takuar kur, je i sigur që se ka takuar kur? Një sekonda, po, ti thua jo. Po, pra. S'ke folur asnjë. Po. Atëherë, unë kam këtu një video që është e filmuar nga Martin Çeço. Po mirë, po. Durotesh. Po. Të pyeta për vendin se ku është dhe do ta dëgjojmë gjithë së bashku audion. Po, me dua dhe. Kjo është video. Kurios. Po, më të thash vetë. Po, po. Fal, është zëri yt ky?
E dëgjove, është zërit? Po, pra, hajde kalojmë pak më sipër. Në hijet, lutem. Një sekond se do t'i sqarojmë gjërat, të lutem. Tani, prit. O, e kuran, do më lësh. Një sekond nga fillimi, ta dëgjojmë gjithë. Jo zati tash, do të thash drejt, si ta thash. Jam shumë kurioz. Po, më të thash, vetësh? Po, po. Unë e pashta, po më thash, s'kam gjithë atë vlahë, ose një sekund të mbejsi. E pashta? E, që të thash, unë e ju këshu këshu. Pra, thash, unë e pash, po, da të qojnë e të vlogës e shpanisha. Me qarë, jam si qëtorë. Tha, vejta janë me qarë? Që të shku këshu, jo. Si të ti ke, e? Në në ti të një, jo. E ti e bëjë të qupënë, që të shumë ishte me të nëvejsi. Po ku ajte për të pasë si, theo, zati? Po me këshu i të shumë, të shumë, të shumë. E djallit që qevi? Qarë të më të shumë, të më të shumë? Për këta e të pashë, i te? Pashë. E qarë të pasë, më sta që më për qevi? Ta, më kam njërë copënë, sot kam të nëvejsi nuk pa të shumë. Mame të do betë kjo zati, po për zotin orti, unë jam gëzua shumë, po për zotin. Se ditë jo sa gëzuar jam. Po bë kjo, në të leo më shumë, po që kele shumë. I te ti që unë së thosha do të ashtë ti, thoi që kishte një jesë. E mire për e të kukasë. I tha që është djali shumë i mirë, tha jo. Me bëj bashkë të më këtë shumë. Tha që bë, po më shikon të thakë shumë, jo. Qarë thosht? Në kështë, në kështë. Tani, biseda... Nuk e di më qërë... Biseda është e transkriptuar nga ne. Nuk e di më qërë... Kjo është audio, është jetë telefonin e djalit. Pra, jetë ti, apo jo? E konfirmon? Nuk e di më, nuk... Zëri është ju? Për aj që të shi zëri është jo? Se kam berë, unë e thashtë. E pranon? Për aj që kam berë. Po, për aj që ke bërë dhe thua, i thua Martinit. Që të kuptojmë, mi thua Martin, shkova, fola me vajzën, vajzën më tha është beqare, edhe as po as jo, apo jo? Jo, jo, nuk... Falini ju? Po nuk e di unë të ashtë që kam berë, unë të thash... Se kujton? Nuk të ashtë që është gjunat, të ashtë që edhe se prindri... Se kujton, pra, tani, jemi në disa kushte... Unë jam me dy fëmijë. Shumë dakord, edhe kuj ka vajzën, edhe kuj ka vajzën e ti. Tani, pyetja është, po. Në rast se ka ndodhë kjo historia, kështu si e shpjegon kjo arkë tuk e kërku vajzën. Vajza nuk është Tina Pajollari, kjo vajza këtu është një vajz tjetër, që s'ka lidhje, apo jo? Nuk e di, po pra, nuk për këte, ja unë këte. Po pra, kjo është vajza që punon në byrektore. Tina Pajollari, e cila i ka shkruar tur Martinit dhe i ka bërë friends request, jeton në Marian dhe ne Tina Pajollari, e morëm një intervista tje dhe Tina Pajollari nga të regoj që po, Martini më ka shkruar, po me Martini kam fol një herë. Nuk e di, që që kam tani, dhe ata, po. Rezar, është shumë e rëndësishme që kjo histori të sqarohet dhe mos merren në qafë njerëz që nuk kanë lidhje dhe nuk e njohin Martinin. Dakor? Në rast se Martini mund ta ketë parë vajzën, s'ka rrit do t'i flas. Dhe është mbyllur muhabet. Atëherë pra si jemi ke historia e byrektores, si jemi ke historia e Tina Pajollarit, e cila është një vajzë tjetër, të cilën e ka njohur Martini, apo jo? Nuk e di. Po këtë pra duhet sqarojmë se policia ka rastosur tre persona të tjerë, ndërkohë vajzës i kanë nxjerrë emrin, i kanë nxjerrë fotot në rrjetet sociale. Mirë, por këtë që më akuzovi ja të që erdha, e ja ti vetëm më tha mua i kërkohet se ke dalën pa ke nën Pegoskove. Po pra, po ti asë jo zotrinë. Tani, dhe ti, dhe ti... Se të shi edhe ju ka të drejtë, ka të drejtë, ka të drejtë, oke. Edhe ti mbash në përgurit, Por, me vajzën, me vajzën ke folur, apo jo? Vajza pranon që ti i ke folur, ti mua më se jo. Unë e një shumë mirë, vinë gjithmonë të puna ime. Unë e di, po ti ishte ky personi që ti do më thoshe që është ky, unë do të thoshe që po, unë e një, se vinë gjithmonë të puna ime. Më ka ndaluar, më ka them do të them diçka dhe më ka them pas nuk ta them. Ka zonë dhe prenarin tim nga jashtë. Jo, unë erda i thash babaj. Unë e di që ti e ke të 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 unë kam fëmi. Tani, tani. Tani, se është gjë litë kjo. Ma ke të unë që erda me tjallën, që aju tha mua me përqenë në janë dhe këtë jajo. Ka shumë thoi vejtore, mësë nga tro mua. Jo, tha. Për në cili babak e rëtim kare?
Po us po. Vaj një papa. Jo vre se një njëm. Se një tani të kujtohet tani. Çështja. Prit, prit, prit se do të ishte do të sqarojmë se do të një gjë duhet sqaruar. Një gjë duhet sqaruar. Një gjë duhet sqaruar. Prit pra, do të shoja, nuk kanë duhet sqaruar, do të sqaruar. Çdo gjë keni lidhje me vrasin. Pra kjo duhet sqaruar. Kjo është shumë e rëndësishme, dëgjoj pun pak më. Është shumë e rëndësishme të sqarojmë pjesën vajza jote. S'ka rëndësi. Vajza jote dhe zoti e Kur'an kanë apo jo lidhje me vrasjen. Në rast se konfirmohet kjo që po e konfirmojmë tani apo jo, Rezart. Po. Që vajza s'ka lidhje me këtë histori. Pra nuk është personi që po na del se ti na pa jo Lari, është dikush tjetër nga Mariani. Ne sqarojmë këtë pjesë që Bora nuk është moll e sherrit të kësaj historie. Jemi dakord? Po, po, dakord. Kaq? Kjo është shumë e rëndësishme për të sqaruar. Se çka ka ndodhur tash i duhet kuptojmë një gjë. Nevzat Çeço babai. Po, po. Atëre është mbajtur tek filmi që me historinë e rrëfyer për vajzën e byrektores, që keni ardhi keni kërkuar dorën, por në të vërtetë biseda e zhvilluar e Martinit ka qenë për një vajzë tjetër apo jo? Nuk e di. Unë të pyeta pak më përpara këto pamjet filmike, të pyeta për pamjet filmike të pyeta. Të thash i di e mban mend jeni ul bash këtu. Nuk e di tash çfarë është. Jo, audio, janor, shumë dritë. Që në janor ka kjo. Okay. Besoj se jemi më thuaj. Në kohë që kam pasur që nuk shkoja në punë se kam qenë smur me Covid. Dhe kam qenë në shtëpi. Nuk e kuptoj un ku më keni parë, si më keni parë, si më keni gjetur, ku më keni gjetur. Se un kam qenë smur me Covid në shtëpi. Kam qenë një javë po, e smur një javë jo. Në çfarë periudhe? Po se mbaj mend shumë mirë periudhën, prandaj po them janar, nuk e di diçka e tillë. Nuk shkoja rregullisht në punë. Ka 14 ditë. Tani. Rezarti të ka folur. Po pra unë dhe Rezarti të ka kërkuar ty po, të pëlqente. Jo, nuk më ka kërkuar që më pëlqente, më ka thënë do të them diçka. Po, dhe pronar. Kisha një sekondë, kisha duar të zënë dhe i kam thënë, "1 minutë të lutem." I kam vajtur tavolin, po më thuat, "Ose lere, nuk po ta them më mirë." Ma ke thënë ti dhe unë e di që ke qenë ti se të njoh shumë mirë. Po tash unë nuk mbaj mend, po tash ja i djalë. Dhe pastaj çai ka thënë pronarit? Pastaj ka kapur pronarin jashtë. Dhe i ka thënë, kjo më pëlqen ajo vajza, diçka e tillë se nuk dua ta ngatroj, të lutem, diçka e tillë, dhe ai më ka thënë, vajzën e kam për punë, nuk e kam për këto gjëra që mendon ti. Po të dua shumë të bavesh edhe me punën, jam sigurt që lutem. Bora, je sigurt? Jam 100% e sigurt të njoh si fytyrë. Okej. Po fytyrë, unë si fytyrë, se mua është një. Po jo, 100% unë nuk jam. Si fytyrë. Unë nuk harroj shumë kohë. Tani sa erdha fytyra tjetër Bora që ta mbyllim këtu. Martin Çeço. Ka ardhur. Të shtafruar. Asnjëherë. E njeh si fytyrë? Asnjëherë, as më ka ardhur, as më ka folur, as më është afruar. Rezarti shoku Martin Çeçës. E di, e kam. Dhe, dhe në këtë audio Martini tregon që ka frikë ti afrohet kësaj vajzës ke byrektoria dhe personi që ka, do ta dëgjosh edhe një herë të lutem? Të lutem. Dëgjoj bashkë me babain. Është Rezarti që negocion për këtë gjë. Fal. Ai se njëjtë të vajzën, po as unë as ai. Ne jemi më shumë këtu në jotë. Ose një të djalit. Ose unë se një. Ose një të fjati do të thotë. E bre kotën. Do ta. E bre mirë ti ke të drejtë se edhe unë që erdha. Jo këtë fëmijën e jo. Ja lëre ta dëgjoj. Ta dëgjoj vajzën. Vetë ajo me çfarë. Si ti ke? E shikon ku ti e ke pranuar vetë që unë të kam thënë çfarë do më thoshe. Ka është këtu. Ja, shikoj pak, të lutem. Është diku këtu. Po. Ja, çfarë do më thoshe më tha mua? Unë të kam thënë vetëm kaq dhe ti nuk më ke thënë as që ai djalë të pëlqen, as që ai djalë është. Jo, nuk kam thënë gjë. Jo, ke thënë, po më ke thënë do të them diçka. Nuk kemi. Jam 100 unë të njoh shumë mirë. Pra, po Rezarta niset, por atë një histori tjetër të lutem. Të lutem se më vjen shumë keq edhe s'dua të shoh. Pra, Martini ka besuar se ti ke shkuar ke folur për të bosën. Mua më tha thuj, thuj vetë të shumë, se unë nuk i marë përgjësit i këtën vajzës. Por këtu, versioni që ti ke thënë në këtë video me versionin e vajzës është po thuaj si një vetëm se... Vetëm se... Ti ja ku e ke më tha mua, thuj, nuk i them do të të shumë, si ti them... Kam thënë pra. Po nuk i kam... Ja, më thoj ti sa mu. Po vjen keq tash. Po zërin tënd se. Ja ku e ke thosur, çmë mbatron. Zëri, zëri është jote. Po sa më lutje mua. Fal, a është zëri jot këtu? A është zëri jot dëshmitarja? Po pra, dëshmitarja thotë që ti ke folur me këtë. Dëshmitarja thotë që ke folur. Dhe ti në këtë video je i njëjti vetëm se si ke thënë Martinit se
i ke thënë për pra, që ti ke shkuar ke kapur këtë vajzë për Martinin. Pra ke mashtruar dhe Martinin rezulton, e kupton? Paktën sa thot goca. Sepse unë e di. Se tani. Edhe aty po i thot. Ja. Ti që ke thënë aty. Unë muhabet s'kam bërë me vajzën. Vajza thot po. Muhabet nuk i kam bërë. Atëherë do bëjmë gjë tjetër. Do shkojmë pak bashkë në Kur'an. Lutem. Papi. Jo, nuk do bëjë gjë, do të thëjë se bëj pak më. Por zotin jo, për. Jo. Do bëj atë. Jo, se ke çuar. Ai se tani kanë ardhur zgjidh punë jo me. Jo. Po unë i dha që shkule të po. Do çka kemë çupa më pas. Tani më lëre të çka ti vetëm nuk hyn. Por rase si ti atë ti. Po çe të rrezë tash ti. Do të un për. Të lutem. Për njerëz këtu tani do të sqarojmë gjë po me gjithë. Pelaja pa ashurën. Po edhe ai ka zënë pelaja. Edhe ti ti më ke sill ti mua të si me këtë familje, ti që më gjesi ta... Tani, ta fjallu pjesën tjetër e Kur'an, o e Kur'an, a ka mundësi të sjarën të sjarën... Të mpurit dhe që i a ka mundësi të sjarën pjesën tjetër, mështë të bëjmë shumë, falë, sa të gjë goca dhe pjesën tjetër, gjojët, ludem edhe pjesën tjetër? Do me thënë të pas kam thënë unë ty që do të alem këtë muhabet njërë tjetër. Se po të isha nga ato nuk të fosha do të në sy ty, apo të jali tjetër. Që mua me vajzën s'kam bërë muhabet fare. Fisht e njoha ti si... Po, pyetja është, o Rezat, edhe vajza, o Borat, lutëm. Kush është i vërteti? Është audio e vërtet, apo i e ti tani i vërteti? Po, kujdu unë be qërbenajve, nuk e di unë. Po, zërë është i jodë, po, nuk e di be qërbenajve. Me kë vajzë ke folë? Për kë vajzë po flisni? Po, kujtë ash i më tha mua, i thoi që ishte fiksuar, më thoi tha kësaj, unë nuk i them thash, unë thoi vej. Ti aty në video, më falë të ta shpjegoj unë nëse nuk e kuptove, në video po thuaj që më ke than mua. E kuptoj që në ajo video je ti, bashk me djalin, se më vjen keq ta përmend, je ti dhe ti ke thënë ati djalin që po i kam thënë kësaj vajze. Jo, nuk. Dhe, po je ti pra, nuk, je ti. Nuk. Të nderuar shikuesi, një gjë është e rëndësishme të sqarohet që kjo historia e mblesërisë për të ardhur dhe për të mashu ka ndodhur. Pra, vajza për cilën në janar apo jo, djali pëlqente, po pa e takuar kur, pa biseduar kur, një interpretare, është kjo vajza. Fisht e pa kështu. Por nga janari, gabimi tim ishte? Jo, gabimi jo. Që i erdha unë që asnjë një asgjë. Gabimi jo shumë, sepse gabimi është i ke thënë dhe vajzës, ke fol me vajzën ndërsa Martinit na rezulton që i ke thënë tjetër, paktën sa ç'na thot vajza, e kupton? Dhe nga janari që ka ndodhur kjo histori Rezart. Po. Meqë po flasim për një histori shumë serioze. Po. Shoku jot i afërt, Martini ka humbë jetën. Po. Dhe është shumë e rëndësishme të zbërthehet se kush janë përgjegjësit e vërtet për vdekjen e tij dhe kush janë ata që janë futur si keq kuptim në këtë histori. Vajza dhe familja kësaj vajzës na po na rezulton që është si keq kuptim apo jo. Tani Tina pa jo Larin do mthuash me sinqeritet. Jashtë kësaj gjëje, nga e një Martin Çeço, të kam pyet edhe kur ishim bashkë, nga e një Martin Çeço Tina Pajollari. Tina Pajollari ka një motër të martuar këtu. Nuk e di. Unë nuk di gjë, andaj s'di gjë. Është shumë e rëndësishme ti themi të vërtetë. Po nuk di gjë, po më vjen keq tash. Për atë, unë për këtë që kam bërë me që mbajti jati. Kjo vajza, për këtë histori që ndoshta dhe nevzatit nuk ja keni thënë si duhet e gjitha, është e kërcënuar sot. Kjo vajza këtu dhe familja e saj për shkak të këtij keq kuptimi dhe këtyre informacioneve nuk shkon sot në punë apo jo? Nuk e. Un erdhëm këtu ku jemi sipas udhëzimit tënd, pa lajmëruar askënd. Po. Dhe ti na solle këtu. Dhe na rezultoi që është kjo vajza. Po. Kjo vajza sipas policisë dhe prokurorisë nuk është personi që ka patur kontakte me Martin Çeço. A se ka njohur Martin Çeço? Po, shumë mirë. Po pra, po kjo vajza pasi është vrarë Martini, pasi i kanë dalë në dritë fotot në media gjitha, është kërcënuar me jetë. Tani këtë përgjegjësi kush e mban? A është e nevojshme të sqarojmë të gjitha? Prandaj unë thash, hajde shkojmë në Koskovë. Po. Hajde shkojmë dhe tek drejtori të sqarojmë dhe të kuptoj edhe opinioni publik, edhe familja e Martinit, edhe të tjerë persona të përfshirë që këta janë një viktim e keq kuptimit. Po, po. Ha? Por, edhe një gjë. Martini është mashtruar në të gjithë këtë histori. Nuk e di. Se nga kush, se si, se qëfar, do duhet të zgullem. Po, ta pyes edhe një herë të lutem. Unë nuk di gjë. Tina Pajollari, e një? Nuk një.
I ke dhën emër të Tina Pajollarit, jo, jo, Martin Çeçës. Nuk një fare asnjë. Libora Potkën e njëf? Jo. Ose Libora Pajollarit? Nuk një gjë. Nuk një. Për këtë që më tha Jati edhe djali mua, që më tha Jati po? Më drejtovi këtu në Moskovë. Po. Jati me gjithë djalën? Djali si erdhe duke kërkuar? Si se ti nuk ja di emrin Jati, si erdhe duke kërkuar? Erdha me të pyetur fish. E kuptoj. As më njëjtë as një gjë. Do ikim tani tek byrektoria? Të më tregosh dhe fiks ku është byrektoria? Të lutem, po duash të vijem tek byrektoria? Si që pat, përballja ishte e fort, e tensionuar dhe me tone të ashpra, mes Rezar Dokollit, Borës dhe babajt të Borës. Por kjo përballje nuk përfundon këtu. Ajo ka vijuar dhe në fast food, në zonën e agjensisë në Korç, ku së bashku me Rezartin me ne, erdi dhe Bora, dhe vajtëm për të mësuar më shumë nga pronari i fast foodit apo byrektores. Rreth asaj që pretendonte Rezarti, asaj që pretendonte Bora dhe asaj që shfaqej në videon e regjistruar nga Martini. Ndiqeni. Te kjo pjesë pse vjen? Dinim ne vetinim. Ku e ke takuar Martini që ishte në trotuar duke pritur? Këtu? Po, në trotuar. Po, çfarë bënte? Ai rinte aty e mua më thiri. Ai të pinë kafe më thon. U futët brenda? Vetë aty pasoj sa pinë kafe. Po. Edhe fillovi bizetën. Më thon që mua kjo çupa nga Kosova më pëlqej. Nga dita i që ishte nga Kosova? Kishte pyetur. Edhe më thon që me që ke dajo ti ke mama nga Kosova. Ju keni ndetu jashtë? Po, atë bukurë. Po? Me që ke dajo të më tha mua i kërkoj atë të vajzën tha. Ti shkove folje me këtë si që puna të del nga audio përgjimi që ka bërë Martini. Martini aty pse t'ka registruar? Ajo më tha mua... Me ti arsujem pse t'ka registruar? Jo, se ti. Sepse ka qenë kaj shumë i lumbër për lajmi që i ke dhënë sa... Ajo më tha thoi vej, tja ku e ke thoi, më thoshte mua në bisej daj. Që thoi, unë nuk i them e ke vej tash unë edhe bizeto vej, unë s'dua tash unë. E me luqe mua, e? Pas i shkuat në Roskov. Po. Ju tha jo, babaj e majt, që përnoti këtu. Po, mbili e. I e takuar me Martini dhe qa ju tha, nuk donte më... Nuk qatë dita ju pasaj mbili, atë mua vetë ka e mbili. Nuk merë. Nuk merë me. Nuk erdi më këtu t'insiston të... Nuk e kam takuar me, qatë ere e mbili atë mua. Pra, tani e ke takuar prap, edhe të ka folur, s'ka folur më për të histori, ka që du më dinë? E mbyllu më atë historinë, që një janarë. Dhe nuk u morë më aji me këtë vajzë. A i thamë... Se na delë që është një vajzë ti edhe një... Po, e si nuk që thamë, po. Është Tina Pajollari, vajza nga Mariani, 18 vjeçarja e cila pranoj se Martin Çeço e kishte telefonuar, pra në përmjet Facebookut, dhe e kishte bërë friends request dhe i kishte shkruar. Ma dje, jo vetë mesaj, por edhe në wallin kryesor. Dhe ajo, paktën si që thuhet në dokumentat e policisë, është personi i cili ka qenë mollë dhe sherrit dhe iniciativës për vrasjen e Martin Çeçës. Por, nga ana e familjarëve të Valter Mollajt dhe Edlir Mollajt, që janë dy persona nga Mariani, ata mohojnë kategorikisht që të afërmit e tyre të jenë përfshirë në vrasje. Njef njeri nga Mariani? Nuk njof as një, nga Mariani. Rezart, ti je nga Blaca, pra jeton, se ti je nga Kolaneci, po jeton në Blac të Pogradecit. Po. Këtu, në këtë zonë, mblidhen banorët edhe të Marianit, apo jo? Nuk. Edhe të Blacës, ti pse vije këtu? Po, unë dil një për shembull për punë, për po? Këte. Nuk njif një, nuk një një, as njës një nga Mariani. As një? As një nuk një. Po, byrektore tjetër, ku rrinit ju? Ku jetë akuar herë tjetër me atë Martinin? Ku jetë akuar? Më qa vëndi? Pra, video që ne kemi këtu është një video tjetër që ti jetë akuar me... Ajo që ju të regova, apo jo? Nuk e di. Hmm? Nuk e di ku. Ku jetë akuar? Ku ka pache, koke, nuk, këto? Nuk kam ngrën fare, unë as pache, as gjë. Me këtë njeri s'kam ngrën, nuk kam e më për restorante. E kuptoj. E kam sirëzisht, nuk kam... O, s'pache... Do doja të bëjmë i serios vedëm, po. Kupton? A të futemi pak një? Hajde, hajde. Tu ke kjo pache e kokës, shikoj pak tu? Shikoj pak? Shikoj këtu? Ku është?
Ishne un aty. Tani jeti se të kjo është i filmin i sakt, i pa edituar i bisedës që ke bërë ti. Nuk kam hyrë. Në faqe s'kam hyrë unë, nuk kam ngrënë. Si ti ti ke, ha? Nuk kam hyrë, seriozisht s'kam hyrë, po nuk e di në që. Ti e bëzë që përë, ka shumë faqë, unë të ishte me të mbisë. Shumë tabela, se ne janë shikoje këtu. Ja hynë dhe një zonje më shuar, shikoje? Me pronarin, ke falë me pronarin? Me pronarin unë fjeshtja, e një këshu e aty. Po i këtë akuar? Këtë avonin këtu? Jo, Mos fi. Po? Jo, Martini ishte. Edhe sa unë e pëlqej, unë e më dërgovi në shtëpi bre ti. Si gjoma si ngatroj. Edhe e mbyllë. Si ngatroj gjatë. Që një anë u lut. Prit, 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 prit. Po. Ai Martini ka erdhur këtu vetëm me teatrin, me asnjë tjetër person. Edhe dy muajt e fundit mua nuk më ka erdhur në dyqan. Tani para dy muajt nuk ka. E mbylli që një anë ai pres kishte gjë. Jo, e mbylli, por nuk ti ku më ke kapur atë jashtë, më the më pëlqen kjo çupa jam kushërik e lanës. Më ke thënë çopa jo? Kushëri, kush është kelia? Jo, jo, jo. Jo, jo. Ja, mama Gosko apo? E bre, çe kam dërto. E bre, kam. Jo, më një jam kushërik e lanës. Djalë dar. Çe kjo çupa? Jo, jo, është djalë dar. Sa sekond. Është djalë dar stënd. Po bre. Ka ndonjë tjetër kushëri të kësaj natyre pa të ketë ndonjë djalë halle Gelano? Ky Gelano se ka. Jo, jo, nuk. Ti je djalë halle. Nuk. Po, dhe çfarë ka të vënë zotri? Jo, tha, më pëlqen kjo vajza. Tash unë vajza, ja, jo, tash nuk se nuk e thash. Më pëlqen, se ajo e pëlqen te një ditë. Ka marrë sa pas marr tavolina. Po. Dhe ka qenë një urë pikërisht kur ke qenë ti dhe më ka thënë do të them diçka. Më ke thënë ti. Dhe unë kam thënë 1 minutë të gjera dhe kam marrë dhe kam thënë po më thua. Këtu? Se lere, pikërisht aty. Ose lere lere se nuk po të atë. Po, ka shë kështu dhe në zime më tha, këtë djali se qdo më thoshtë. Dhe unë jako shë që mësion. Mësion, jam shumë në qëtë më një. Po bre, Martini më thoshtë e mua, po dhe i vetë bre, më të më tronë. Martini ka e rrë këtu, vite me të jamë, e dhe vejtë. Po dhe ty s'ka e rrë një. Tani, seriozisht, vetë jo. Ti, atë ditë që ke kapur jashtë, na pëlqen kjo vajza duhet ta shoh. Tash unë jam kuaj është jashtë, ka e familje me ndryshim. Ja shumë me Martinin. Mos më ngatroni mua. Po bre. Ha? Tani pa tron kjo ardhur ti. Ke erdhur me një person tjetër, jo me Martin. Por Martin Çeço ishte i shqetësuar të paktën e konfirmuar që prej datës 11 qershor, gjë të cilën ja kishte shprehur dhe njërës prej motrave, por dhe motra tjetër ka konfirmuar në media të njëjtin variant. Pra, Martini ishte shumë i mërzitur si asnjëherë më parë. Çfarë mundonte? Kush po e kërcënonte dhe pse ishte në këtë gjendje të rënduar emocionale? Dhe sigurisht këtë përgjigje do t'ja jap Hetimi, i cili po vijon nga prokuroria dhe nga policia. Por siç e premtuam javën e kaluar, në respekt të vërtetës dhe të publikimit të gjithë versioneve. Siç e deklaruam, do publikojmë dhe dyshimet që kishin në momentin e parë dhe ka një pjesë e banorëve të fshatit Kolanec. Çfarë besojnë ata se ka ndodhur me Martin Çeço dhe cili është shkaku që si pas tyre është vrarë Martin Çeço, 26 vjeçari nga fshati Kolanec. Ndiqni versionin e tyre, një version i regjistruar që në udhëtimin e parë që kemi bërë në Kolanec, i dhën me vendosmëri nga Bariu i cili na tregoi të gjitha pikat ku ishte gjetur Martini, ku ishin gjetur shapkat dhe shumë informacione me vlerë, por version të cilin në respekt edhe të zhvillimeve që po ndodhin nga Hetimi nuk i publikuam. Sot po e publikojmë dhe të jenë të gjitha versionet të hapura, pasi askush në fshat, si që do të shikoni edhe nga dy intervistat e tjera që zhvilluam në atë kohë me dy zonjat, banorët fshatit Kolanec, nuk e besonin se Martini mund të ishte vrarë për çështje të një femre, por dhe jashtë kamerave. Shumë prej banorëve të tjerë deklaronin se ai mund të ishte vrarë
për një arsye tjetër. Ndiqni banorët. A ju të bënte drug? Po? Te drug nga Vicka. Ata drugs e vëmë. Si? E vranë ata drugs. Të drogës? Po mirë, s'ka lidhje femër? Jo. E janë lathe ato. Femërës nuk janë tera lathe ato. Kure, këto e zbuluan pa dashje? Pa dashje me muçkat, muçkat atje. Po? Ju prishën drogën pa dashje, apo që ndodhë? Neve, asë prishën asë gjë, zonin të zbulonin këta për. Ishte shumë grupi masë këtë, grupi masë shumë. Këtë mund t'jenë 90 veta. 90 veta? Po mirë, mbjellin gjithë zonën. Shlepe! Ha? Mbjell vetëm atër zonë, atje e kapë vetëm zonën, atër rruan atje, atje është një këtarë. Ti që ka marrë... Drute mërë më qafë, asë një titrë. Sa ko pare e konstatoj? Ajo kishte gati një muaj. Që e kishte konstatuar? Parcelën? Parcelën. Po ata e kërcënoni me telefon? Me telefon, e kërcënoni që do të vrasim, do të bëjmë shumë. Po për se? Që nuk i thoshim? Që më sajte me këte dhe zhduku fare ishtë. Si zhduku fare? Zhduku nga Shqipria. Po pse duhet zhduket një banuri fshatit kolenes? Zhduket që mos ishte me këtu. Po mirë, ka që fuqishëm ata sa për të kërcënuar dhe për të vrarë njerës? E ja, që nga të fuqishëm, pushteshëm. Si e përshkruani, si e mbani mend atë natë kur ka ardhë makina? Keni parë, ju bëri përshtypje ajo makinë? Po ata banorët që të thoshin atje që ishte makinë e zezë, vetëm targë, pa targë. Pa targë? Pa targë. Pasaj targën ja këshin, si që thoshin, ja këshin venë matanë prapë, ande. Ja këshin venë targën që kaluar. Martini ka qenë i fejuar, i martuar, jo, i dashuruar? Jo, as i martuar, as i dashuruar. Fare? Iq. Po pse u tha për lidhje dashurie? E, për të umbër gjurmët. Për të umbër gjurmët? Të umbër gjurmët e shbere. A janë djerë banorët e këti fshatit kërcënuar herë tjera? Jo, nuk janë. Nga trafikantët? Jo, jo. Vedhe Martini në tëra? Vedhe Martini. E lithin dhe një gjë me kultivimin Martini? Jo, as gjë se lithin. Përvec se? As gjë, vetëm që i ra balë për balë, as gjë tjetër. Martini, donte ti denoncionte në polici? Donte një rej, për pasaj u prapsua. Kishte frik? Kishte frik. E ashtu ata e kërcënuan keq. Ka vajt në polici Martini? Jo. Fare, kishte frik? Jo, kishte frik. Vajt i gjenë maligja ju, e u këtuje prap. E këtuje në ato. A e besoni që është histori e lidhër me një femër, që mund të kemë vrar me një femër? Dhe jo, nuk më besohet. Nuk të besot që është kërë. Nuk të lidhësht e a ju me fejmbër. Po. Për aqë sa e njënim neve. Nuk e di. Për në një arsye tjetër, nuk e di. Po që mund të agendratë këtë arsye? Nuk ma merë mendja. Duhet tjetë në një gjë tjetër. Se të është një djalë që lidhët me një fejmbër, shkon, e merë, diku, e ashu. A ju ishte, nuk e di. Që të kishte lidhje me fejmbër, a ju mendja nuk na imë. Të është nuk e di më zoti dhe vetë e di. Ka dyshimi që Martini mund të ketë parë diçka. Këtë parë parcela droge të cilat lidhen me fshatin Bickë. Edhe mundet, o birë. Dhe djali mund t'a kenë kërcënuar për këtë arsye. Që të mos rëfente, mos u delte, edhe mundet tjeta jo, ku e dim në të shkreta. Po për fejmbër, nuk na i hamendja që të lidhëshe me fejmbër a ju. A ju edhe burave kër u fliste në rrugë paleneve, që ne kishim rritur, a ju ullët e kokë në të fliste si. Ishte shumë. Nuk e di më. Unë e vezdim që ta shqetson të gjë Martinin. Martini shkon të shumë mirë me tjatin. Nuk ishte ndo një gjë atjetër. Me qëfar mere i? Martinin punonte. Me qëfar? Tre mushka kishte, me dru. Kaq? Edhe të bjellat, jo fasule, jo koshtrat, si që janë në fshatë. Që tjetër s'kishte Martini. Neve Martini urt e kokën 17-10, kur i këte këtu. Po fa që kishte një lidhje me një vajz, një lidhje paralele. Si do që të them, mua nuk ma merë mendja fare për Martini. Që punë e vajzës? Që të kishte punë vajzë. Por ne kemi bërë një tabel me të dhënat e përmbledhura nga kjo histori. E sigurisht do të përcjellim dhe informacione dhe detajet të tjera të
zhvillimeve, të atyre bisedave që janë bërë dhe janë orientuar nga Martin Çeço me familjarët e tij për njohjen me vajzën e byrektores dhe për bisedat që ka shkëmbyer me Tina Pajollari. Ndiqni këtë përmbledhje dhe paralelisht kalojmë edhe tek të dhënat dhe informacionet e reja. Me datën 6 janar të vitit 2022, Martini takohet me Rezard Dokollin dhe i rrëfen se ka parë një vajzë që punon tek byrektoria dhe i kërkon Rezardit që të shkojë dhe t'i thotë ndonjë gjë se atij i vinte zor. Me datën 6 janar në të njëjtën ditë, Rezardi ullet në një lokal me Martinin dhe i shprehet se i kishte thënë asaj vajzës për pëlqimin e Martinit. Pika e tretë, Martini kishte mësuar vetëm se vajza ishte nga Goskova e Poshme dhe nuk i dinte emrin. Vajza që punonte në byrektore ishte me emrin Bora. Me datën 6 janar, Martinit i është dhënë se nga kush nuk e dim emri i Tina Pajollarit si vajza e byrektores. Kush ja dha emrin e gabuar të Tina Pajollarit Martinit? Është kjo një nga pikpyetjet dhe një nga pyetjet që ne deri në këto momente nuk kemi arritur do të zbulojmë, pavarësisht se kemi dyshime se nga kush është keq orientuar Martin Çeço. Me datën 7 janar 2022, Martini priste përgjigje nga Rezarti, pasi i kishte premtuar ky i fundit se djali i dajes së Rezartit, që është nga Goskova, do pyeste në fshat për vajzën. Ky fakt është i konfirmuar në një bisedë që ka zhvilluar Martin Çeço me motrën e tij. Me datën 8 janar 2022, dy ditë pasi ka folur dhe është takuar me Rezart Dokollin dhe ka biseduar rreth vajzës së byrektores, Martini i shkruan Tina Pajollarit në një prej profileve të saj, me idenë se i po i shkruan të vajzës së byrektores, Borës, dhe sepse i ka shkruar tek njëra nga adresat, se tek disa nga adresat e tjera që kishte në pordërim me të njëjtin emër Tina Pajollari, nuk i di shkonin mesazhe. Dhe në këtë pik do nxjerrim çfarë i ka shkruar Martin Çeço Tina Pajollarit. Është këtu një screenshot të cilën ai ja dërgon motrës së tij, Klaridës, në momentin që bisedon me këtë të fundit rreth asaj që ka biseduar me datën 6 me Martinin, faktin që ka me Rezartin, faktin që ka mësuar emrin e kësaj vajze dhe që po i shkruan. Por çfarë i ka shkruar konkretisht Tina Pajollarit? E ndjekim tek fotoja tjetër. Mirë më ngjes Tina. Çfarë bën? Si je? Mirë. Jam ai djali që ishte para dy ditësh, pra për datën 6. Çfarë të tha ai djali? Pra i referohet për Rezart Dokollin. Mua më hyre në sy, por unë të isha vënë që kuri, por thash mos ka ndonjë. Po të ketë mundësi të pi një kafe Lali me babin, se mami më ka vdekur. Në këtë gjithë këtë mesazh kuptohet se Martin Çeço me atë që ai di, po i shkruan vajzës byrektores, ndërkohë në të vërtetë po i shkruan Tina Pajollarit që s'ka lidhje fare me byrektoren, ndërkohë as vajza e byrektores nuk ka asnjë dieni dhe informacion që pëlqehet nga Martin Çeço. E vetmja gjë që është mësuar, të paktën siç doli në këtë emision, është se Rezard Dokolli, siç deklaron Bora, vajza byrektores dhe pronari byrektores, i ka folur Borës, i ka folur dhe pronarit duke i shprehur pëlqimin e ti për këtë vajzë, ma dje duke u prezentuar pëlqimin e ti, pra të Rezartit për këtë vajzë, ma dje duke u prezentuar si kushëriri i Kelianit, djali i dajes Rezart Dokollit. Vjojmë mëtej, është një pikë shumë e rëndësishme ky mesazh që na tregon për herë të parë se ku ishte orientuar dhe se sa keq orientuar është Martini që nga data 6 në vijim për vajzën që vizualisht ishte Bora, ndërkohë me rrjetet sociale i kishin thënë se ka emrin Tina Pajollari dhe i ka shkruar Tina Pajollari. Me datën 10 janar është një screenshot i profilit të shtetasit Johnny Potka, i cili është gjetur në Messengerin e Martin Çeços.
Gjoni Potka është kunati i Tina Pajollarit, që Martini ja dërgon të motrës dhe nuk e kuptojmë se për cilën arsye. Gjithashtu, ditën që Martini ka tentuar për herë të parë të shtoj si shoqe në Facebook Tina Pajollarin Friends, të përbashkët kishin Gjoni Potkën, i cili është burri i motrës të Tina Pajollarit. Pak ditë pasi Martini është bërë Friends dhe i ka shkruar Tina Pajollarit, ky i fundit Gjoni Potka e heq nga Facebooku Martinin dhe ky Martini i shprek të shqetësim pa e ditur se kush është, paktën si shpjegohet dhe në këto momente, se kush është Gjoni Potka dhe i shprek shqetësimin se si ka mundësi që ky person e kishte hequr nga Facebooku. Me cilat janë mesazhet e tjera që ka shkëmbyer Martini me Tina Pajollarit? Është një çështje dhe një pikë të cilën më mirë se sa policia nuk mund ta zbardhë njerëj në këto momente dhe më mirë se sa Tina Pajollari e cila ka dhe të gjitha adresat e Facebookut në të cilat Martini ka tentuar të shkruaj. Familja Çeço deklaron se Martini kishte kursyer rreth 2 milion lekë të vjetrat, të cilat nuk ju gjetën pas zhdukjes së tij dhe pas gjetjes të mbytur dhe të vrarë në rezervuarin e fshatit. Është një pikë kjo e cila del për herë të parë pas publikimit të kësaj historie, ku janë ngritur dhe pikpyetje. Po ashtu, familja e Martinit deklaron se Martini është takuar me Rezar Dokollin rreth 2 javë para vdekjes së Martinit. Me 12 qershor 2022 humbet gjurmët Martin Çeço në Kolanec, Maliq, edhe pse kishte disa ditë që ishte shumë i shqetësuar dhe i friksuar nga kërcënime të shumta, kërcënime dhe arsye të cilat shpresojmë t'i zbardhë plotësisht me prova dhe për të çdo dyshimi të arsyeshëm policia dhe prokuroria e Korçës. Me datën 15 qershor gjendet i vrarë dhe i mbytur në rezervuarin e fshatit Kolanec Martin Çeço. Me datën 16 qershor policia arreston 3 persona. Dy prej tyre janë nga fshati Marian dhe i treti jetonte në Marian, ishte bariu i zonës, ishte nga fshati Peshkopie Pogradecit dhe të tre këta persona janë arrestuar në fshatin Marian, fshat nga është dhe me origjin Tina Pajollari. Këta persona, Walter Mollaj, Edlir Mollaj dhe Bledi Anxho, dyshohet si pas policisë dhe prokurorisë dhe vendimit gjykatës që është dhënë për masën e vlerësimit të sigurisë ndaj tyre si autor të dyshuar të kësaj vrasje. Megjithatë, nga ana familjarëve të dy pjesëtarëve të arrestuar, Mollaj, Edliri dhe Valterit, është mohuar kategorikisht përfshirja në këtë ngjarje. Do jetë hetimi që do provoj gjithçka. Në fund të qershorit 2022 bëhet përballja Rezar Dokollit me vajzën e byrektorës me emrin Bora. Kjo e fundit pohon se Rezarti e ka kapur dhe i ka folur madje pronarit të saj dhe i ka thënë ma bëj për vete këtë çupën se më pëlqen. Ndërkohë ne kishim videon që provonte që në bisedë Martini me Rezartin, ky i fundit i rrëfente Martini si kishte vajzën, fliste me këtë vajzën për Martinin dhe jo për vete. 18 qershor 2022, banorët e fshatit Kolanec shprehen se Martini mund të jetë vrarë për drogë pasi rreth një muaj para se të vritej, së bashku me një banor të fshatit, kishin rënë një parcel droge në afërsi të fshatit Bick. Shoku i Martinit nga frika e kërcënimeve ishte larguar nga fshati drejt Greqisë. Ky person është identifikuar dhe i përmendur në materiale. Pika e fundit është që hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes po vijojnë dhe në këto momente që flasim nga prokuroria dhe nga policia. Do kalojmë te disa print screenet të tjera që ne dhe materiale që ne kemi nga historia e vdekjes Martin Çeços. Ktu është një print screen i bisedës që Martin Çeços zhvillon me të motrën Klaridën në Facebook dhe me datën 14 janar, ai i dërgon një foto që e ka bërë kombinim të ti dhe të Tina Pajollarit. Dhe ndërkohë më poshtë i dërgon dhe një profil tjetër të Tina Pajollarit ku ajo është me vllajën e mitur. Pra, Martini edhe pas datës 8, edhe pas datës 6,
është keq orientuar dhe i është dhënë emri Tina Pajollari dhe ai ka menduar se po i shkruan vajzës byrektores, ndërkohë ka avancuar me pjesën e bisedës me Tina Pajollarin, po ai ka kthyer përgjigje në atë periudhë Tina Pajollari dhe si ka qenë ecuria e bisedave mes tyre, këtë momentalisht nuk dim ta themi pasi jemi të fokusuar tek materialet që kemi arritur të marrim nga familjarët e Martinit. Kalojmë tek fotot e tjera, po sigurisht policia mund t'i zbardhë dhe prokuroria më mirë. Këtu është biseda datës 7 janar në rreth orës 18:29 minuta ku Martini i shprehet se po pret t'i kthej përgjigje ai djali Dajos të Zatit në Goskov. Pra është e gjitha një kombinim mes Rezartit, djalit të Dajës Rezartit dhe Martinit dhe Martini ka pritur që t'i kthejnë ata një përgjigje. Kalojmë tek fotoja tjetër. Është 7 janar e vitit 2022, ora 18:29. Kalojmë tek foto tjetër. Këtu është një bashkëbisedim sërish me të motrën ku i dërgon me foto nga telefoni tjetër se nuk i shkru, shiko si i del Rinës, pra e ka fjalën për Tina Pajollari dhe Tina i qonë foton edhe njërë prej profileve Tina Pajollarit, nuk i shkruan dot. Kalim tek foto tjetër, ndërkua i ka gjithë mundësin që tek një prej profileve, shumë profileve që kishte Tina Pajollari, ti shkruan. Te këtë foto e treguam, nuk e di nëse ka foto të tjera. Ishte paka shumë kjo historia dhe këto janë të dhënat. Këtu është momenti kur ai e ka bërë, mos gabojmë duhet jetë me datën 7, ku ai e ka bërë friends request për herë të parë Tina Pajollarin ke një prej profileve, ke një prej profileve i cili jep të mundësin dhe të shkruante. Dhe në këtë, si që duket, Mutual Friends është dhe Johnny Potka, që është kunati Tina Pajollarit. Pra, kalujem të këtë tjerat, dhe këtu është ajo që ne nuk kuptojmë. Një me datën 10 janar është një print screen që i dërgon Martini Montrës për rreth shtetasit Johnny Potka. Ka shumë sërisht, me gjithë se janë zbuluar shumë fakte dhe të dhëna rreth kësaj historie, ka ende shumë pikpyetje, shumë enigma, shumë paqartësi se si është zhvilluar kjo histori dhe kush ka qenë interesuar për vrasjen në atë mënyrë mizore të Martin Çeçës dhe për eliminimin e ti. Një histori me plot pikpyetje, me plot të dhëna. Ne sigurisht do jemi në vëmendje të plot edhe në zhvillimin e hetimeve, në materiale që do publikohen nga hetimi rreth kësaj historie dhe zhvillimeve se kush mund tjetë personazh tjetër i përfshirë në këtë histori për cilën ende ne nuk e dim apo familja nuk e dim. Pra, Martin Çeço është vrarë për një femër dhe xhelozin e të dashurit të kësaj vajze, është vrarë nga personat tjerë për ndonjë histori tjetër, apo për historinë e drogës që besojnë banorët e fshatit Kolanec. Megjithse, deri në këto momente, policia pretendon se ka të dhëna të besueshme se ngjarja ka ndodhur për një intrigë dashurie dhe një histori dashurie të cilën Martini nuk pati mundësi ta konkretizonte kurrë dhe e ka zhvilluar gjithmonë në distancë.